Rreth një orë drejtuesi taksive 4+1 kanë parakaluar në bulevardin kryesor të qytetit Elbasanit. Në shenjë proteste ndaj konkurrencës së palishme, rreth 60 taksistë dhe drejtues sindikatash i kanë kërkuar bashkisë dhe policisë rrugore ndërhyrje për frenimin e këtij abuzimi. Po vazhdon ky lloj formaliteti duke falimentuar familjet e tyre njerëzve të ndeshëm, të cilët me taksat e tyre përpiqen që ta mbajnë gjallë këtë lloj bashkie. I kemi sot. Ta nuk kanë ndërmend të heqin dorë në protestat e tyre. Ata vazhdojnë Me njërë pas protestës, kreu i bashkisë Elbasanit shpreu angazhimin e policisë bashkiake për ndalimin e taksive të paliqenësuara. Megjithatë, sipas Qazim Sedinit, përgjegjësia kryesore është e policisë rrugore. Një policë bashkiak nuk ka kompetencë të kërkojë dokumenta, një shkelci të rregullave të qarkullimit rrugor. Lufta që bëjmë ne është një luftë që në një ditë të bukur për veprim ndonjë polici joni të jetë ndjekje penale. Ne nuk kemi as drejtë të ndalojmë makinën sepse ke 4 pasagjerë mërë. Se kushtojmë ne dot atë kontrol. Ligjërisht. Por prej kohë sindikatat e taksistëve kanë denoncuar punonjësit e policisë, që sipas tyre në orët e pasdites punojnë taksi, duke prishur jo vetëm tregun, por ushtrojnë presion ndaj mjeteve të licencuara.